Ndërkohë, koleg, ju njoftoj që Presidenti i Republikës ka dhënë pëlqimin për dekretimin e menjëhershëm të paketës së ligjeve. Për shkak edhe të largimit të tij në një vizitë jashtë vendit, në orën 14:30, ne do të votojmë përpara se sa të përfundojë seanca. Kështu që secili nga kolegët të shikojë edhe radhën e diskutimeve të tij në fjalë, sepse në atë orë do ndërpriten diskutimet për të kaluar në votim. Ka një gisht që tundet kërcënueshëm prej së paku 57 vitesh në sy të shqiptarëve. Për çerek shekulli si gishti komunistit sekretar partie dhe për 32 vite në vijim si gishti kryetarit që mbajti grusht partinë e tij. Ky është gishti i Sali Berishës para folësit që kërcënon, akuzon, shantazhon dhe mashtron. Gishti që premton të nxjerrë syrin e të tjerëve në interes të vetullave të tij. Ka 57 vjet që ky burr, dikur zelltar i regjimit dhe tani regjizor i çdo ekstremizmi në vend që të mirën dhe të ligën, të drejtën dhe të gabuarën, të ndershmen dhe të pavlerën, virtytin dhe moralin e matë vetëm me një kut vetjak. Çfarë lidhje kam unë me çfarë bëj unë? Si kur më parë i rikthyer në kryet të një projekti personal dhe për hall personal, Sali Berisha e udhhoqi partinë e tij edhe gjysmën tjetër në një humbje që do të turpëronte çdo disfatist dhe që e ka bërë çdo disfat politike të kujdo tjetër përpara tij të ngjaj si fitore. Hupe, Sali, hupe. Shqiptarët të refuzuan nga Veriun Jug, nga lindja në Perëndim, sepse vetëm ti nuk e ke kuptuar se shpresa jote për rilindje ka perënduar një herë e mirë. Të rëzoj Shkodra dhe të mohoj Tirana, të braktisi Tropoja dhe të dha mundzët Vlora, të nëmi Elbasani, Durrësi dhe Kamza, dhe nuk i dha nam nishanit tënë të humbur Gjirokastra, Lezhra, Malësia e Madhe, Korça, Dibra, Berati, Vaudejës, e gjetë këtë gjitha dhe të refuzuan si kujtim të ligë plot 95% e shqiptarëve. Kishte vetëm një rrugë që të kishte mbetur për të ndjekur, nëse do të kishte mbetur një fije, një erzillëku, me që e përmënde, sepse burri thyet, po nuk përulet. Por ti dhe një herë, si për herë, ju përule vesit dhe thire në apel vesin tënë të vjetër që të mos pranosh çfarë e di e gjithë Shqipëria, por të shesësh si realitet dynjan tënde paralele. Më vodhën, narkoshteti, krimi, makineria shtetërore, aktivist, patronazhist, lumi i hershëm i justifikimeve të tua mediokre, tani më një rëke edhe më mediokre dhe një përrua psiqik që ndjell keqardhje, u derdh sërish në gjithë Shqipërinë për të përmbysur tryezën e rezultateve. Hupe, hupe, por kjo është humbja jote personale, sepse Sareqi dhe Perashi, Paruca dhe Xhabia, Dërguti dhe Zdralja, Rusi dhe Dudasi, Gjuadoli dhe Ndocej, Skënderbeku, Baçalëku, Zogaj, të bënd të derdhësh mëndsh në zal të kirit. Qao e selam nga Postriba, e Gurizi, Dajqi, Rethinat, Vërdica, Anajmalit, Shala, Shoshi, Pulti, Velipoja, haj e selam salije të tjerët nga gjithë Shkodra e Shkodranët që i fyve dhe i poshtrove për herë të fundit, bashk me këta që u ke humbur vullën. Ju the të shitur, ju the pengje, ju the bandit. Ti njeriu që ke mbajtur peng Shkodrën për ambicien tënde dhe për të shitur pushtetin tënd sa më shtrenjtë. Ne kjo qeveri socialistës shqiptar, Edi Rama si kryetar partie, Benet Beci si kryetar bashkie, unë si drejtuese politike e qarkut Shkodrës, të lëm një takim. Nuk është sfid, është ftes. Jo mbas 4 vjetësh, por vetëm mbas 24 muajsh, të vish në Shkodër dhe ta shohësh zojën Shkodër të zgjuar nga letargjia ku dallka u pllëku, parazitizmi dhe padia e qeverisjes suaj e kanë lënë për 3 dekada. Nxito të vish
Se pas 4 vjetësh nuk do ta njohësh Shkodrën, nëse nuk je bërë non grata deri atëherë nga njerëzit që i ke mpirë me prallën e antikomunizmit ti, komunisti i fundit shqiptar. Tani ti dhe rrethi yt pa parti e ka ta ndisur si një trumcak në dimër rrotullohesh në plur dhe bën banjo pluri për të ngritur furtunën tënde të radhës dhe për të hedhur plur në sy shqiptarëve për cilësinë e zgjedhjeve. Aferim për energjin, por as muli e as noka, as paloka nuk të besojnë në çfarë thua, por të ndjekin se nuk kanë çfarë bëjnë dhe s'din si të ta thonë. Ti, antifaraoni ditëve të sotë që ndryshe nga çfarë thot historia, je i gatshëm të shohësh të varrosen në piramidën e pushtetit tënd iluzor në gjithë ndjekësit, edhe të sinqertët, që vinë pas nga halli apo malli, idealist naiv dhe logaritar cinik, atë grusht gjithmon e më të vogël njerëzish që dëgjojnë, po nuk besojnë marzite tua. 22.000 vota më pak në Shkodër, nga Gjuadoli duka gjinë e në Velipoj. Në të gjitha kutit njësoj, Sali, nuk ka krim që i blenë, nuk ka bandit që i kërcënon. Hupe, Sali Hupe, por ti nuk e mare. Ke qënë që deri këti vëndi për 3 dekada dhe ky vënd i dha ndër vetes që të refuzoj. Ti thua mbas meje qameti, ke thënë dikur e thua dhe sot, por ti e vetë ku thret qameti sot. Hupe, po për ty ky nuk është problem. Nga fitorja në fitore të kanë mësuar të parët. Turpi nuk bën konak të ty. Shëndet, Sali, mos arrot që shiosh perëndimin e diellit, edhe pse nuk e meriton bukurinë e saj, mund të vish në shirok anë bun kur të duash. Faleminderit.